Me zhvillimin e minutës fundit po e ndiqni fleshin informativ, por shkurtimisht ne bëm pak më parë me dije dhe në hapësirën e programit shtypi ditës dhe ju duke treguar edhe këto pamje. Çfarë ka ndodhur? Varka rojës bregdetare italiane është ankoruar në portin e Shëngjinit mëngjesin e sotëm pak momente më parë sepse pritet që të marrë 12 emigrantët nga Egjipti dhe Bangladeshi që qëndrojnë prej disa ditësh në Gjadër pas vendimit të gjykatës së migracionit në Rom dje, e cila ka marrë vendim për këta emigrant duhet kthehen. Kam në komunikim drejt për drejt kolegun Elvis Sila. Elvis, mirë mëngjesit, për shëndes, çfarë mund të përcjellësh, le të themi situata, atmosfera dhe kur do të bëhet eksaktësisht për largimi i 12 emigrantëve. Besoj ta momentalisht janë ende në Gjadër, do të jesh vendosur në Shëngjin dhe më pas për drejt Italisë. Mirëmëngjes nga Shëngjini, Andi. Në fakt, më njëherë pas vendimit të gjykatës së emigracionit në Rom për kthimin në Itali të 12 emigrantëve, autoritetet janë vënë në lëvizje për transportin dhe riadhësimin e tyre pikërisht në shtetin italian. Pak minuta më parë kam mbërritur në portin e Shëngjinit anija e rojës bregdetare italiane, e cila është ankoruar dhe do të bëjë të mundur pra transportin e 12 emigrantëve për t'i çuar drejt të barit dhe më pas do të veprohet në bazë të rregullave të shtetit italian për refugjatët. Ndërkohë që në Shëngjin janë marrë gjitha masat për kryerjen e këtij operacioni, pak minuta më vonë po idet që të mbrin në portin e Shëngjinit grupi prej 12 emigrantëve, të cilët ishin nga Bangladeshi dhe Egjipti për të transportuar drejt pra Italisë. Ata për që prej ditës mërkurës, më saktë mes natës së mërkurës, kanë qëndruar pikërisht në kampin e Gjadrit pas verifikimeve që u bën në qendrën pritëse të Shëngjinit, por kërkesa e tyre për azil u refuzua duke ju referuar atij vendimit të ditës së djeshme pikërisht të gjykatës së emigracionit në Rom, e cila pra e vendosi që ata të kthehen në Itali pasi sipas gjykatës, pra duke ju referuar edhe gjykatës, ajo bën me dije se ka një vendim të gjykatës evropiane të drejtësisë me 4/8 për azil kërkuesit e vendeve të pasigurta dhe duke ju referuar edhe gjykatës evropiane në vendimin e trupës së gjyqtarëve të Romës, thuhet se Egjipti dhe Bangladeshi konsiderohen vende të pasigurta dhe për këtë arsye 12 emigrantët, të cilët mbërriten pikërisht në Shëngjin nga anija e marinës italiane pikërisht ditën e mërkur, duhet të kthehen në Itali. Normalisht tashmë kampi i Gjadrit që prej ditës së sotme pritet që të ngel sërish bosh dhe nuk dihet se si do të veprohet në ditët në vijim nga ana e shtetit italian, por nga ana tjetër personeli do të vijoj të qëndroj pikërisht aty, është një personel gati prej 300 personash, si në qendrën pritëse të Shëngjinit, ashtu edhe në të Gjadrit, ndërsa pritet që të merren vendime nga ana e qeverisë italiane se si do të veprohet në periudhën në vazhdim, pasi është një investim tepër i madh që është realizuar në Shëngjin edhe Gjadër, referuar asaj marrëveshje mes Shqipërisë dhe Italisë në nënshtruar nga dy kryeministrat në nëntor të vitit 2023 në Rom. Elvis, duke bërë me dije dhe diçka, një reagim dhe qëndrim të qeverisë italiane, kam edhe një pyetje. Ajo që media italiane, Corriere della Sera bëjnë me dije që do të ketë edhe një reagim të qeverisë italiane nëpërmjet një dekreti, ndërsa Giorgia Meloni, kryeministri i Italisë, ka deklaruar që kundër nesh ka edhe pjesë të institucioneve, pra kundër qeverisë referuar kësaj marrëveshje. Thjesht shumë shkurtimisht, më dhe shke kuptuar, sepse aty nuk ndryshon gjithçka ju e thatë, po pati në një, nuk di, reagim, shqetësim, apo në një diçka ndryshe dje në Gjadër në gjithë këto strukturat akomoduese pas këtij vendimi të gjykatës së Romës? Normalisht që një vendim i tillë gjykatës i Romës nuk është të pritur mirë nga ana autoriteteve italiane, nuk e kishin pritur diçka të tillë që të ndodhte, referuar ati fakti se këto është bërë një investim i konsiderueshëm pikërisht në Shëngjin, por edhe në Gjadër, por nga ana tjetër normalisht personeli do të vijojë të qëndrojë në Shqipëri dhe pritet që marrëveshja të vijojë zbatimin duke referuar edhe veprimeve që do të marrë edhe qeveria italiane në javën e ardhshme, çka është deklaruar edhe nga vetë
kryeministja e Italisë Gjorgja Meloni, ajo çfarë duhet thënë është fakti se shteti shqiptar nuk ka lidhje me këtë çështje të paktën me administrimin e kampit, por edhe qendrës së pritjes, pavarësisht se janë vënë në dispozicion të paktën për të garantuar sigurinë në ambientet e jashtme vetëm policia, ndërsa pjesa tjetër menaxhohet nga ana e shtetit italian dhe e gjithë struktura është ngritur me shpenzimet e tyre, por edhe transporti i emigrantëve, edhe kur erdhen ashtu edhe për dërgimin e tyre në Itali, është marrë përsipër nga ana e shtetit italian dhe sa i duke ju referuar shtetit shqiptar nuk ka asnjë shpenzim në këtë drejtim. Elias, faleminderit, do të kemi tjera kontakte gjatë ditës.